Kalmar dashurinë që u mungon dhe kaluan një ditë ndryshe. Shtëpia e strehimit e të moshuarve në Tiranë organizoi një aktivitet për të celebruar ditën ndërkombëtare. Mes artistësh njerëzisht të njohur, por më e rëndësishme mes dashurisë njerëzore. Të moshuarit kaluan së bashku disa orë të gëzuara. Si zotër të saj shtëpie më lejoni që të bëj një falendrim të veçantë për gjithë 5 marsit e veçanërisht për artistët e mëdhenj si që është Roza Anagnosti, Mirush Kabashi, Frances Çeradi e të tjerë, të cilët do të mbeten ose duan të mbeten miq të përjetshëm tuaj. Ndërsa nën kryetari i Bashkisë së Tiranës Eno Bozdo ka bërë daljen e parë publike, pasi mori postin në krah të Lulëzim Bashës. Bozdo vizitoi qendrën sociale multidisiplinare në njësinë bashkiake numër 9, nga ku premtoi se bashkia do të tregojë gjithmonë vëmendje të veçantë ndaj të moshuarve dhe personave në nevojë. Është një shembull shumë i mirë i vëmendjes që tregon Bashkia e Tiranës në politikat e saj sociale dhe në mbështetje të atyre grupeve të cilat janë në nevojë. Dita e të moshuarve celebrohet në të gjithë botën.